Vera erdhi dhe pushimet sapo filluan. Ajo që ju ju duhet është një byt tang L. Arsyeja pse ju rekomandojmë byt tang L është sepse ajo disponon 7 vende dhe ka një autonomi prej 670 km me një karikim të vetëm, por pa harruar performancën prej 680 kuaj fuqi. Me një dizajn premium me materiale cilësore dhe një hapësirë të bollshme që kurrë mos leni gjë pas rrugës për pushimet tuaja. Për të kuptuar rahatin e kësaj makine, duhet jeni pas timonit të saj. Kemi një frigorifer që shkon nga minus 6 deri në 50 gradë për ngrohje dhe për ftohje. Gjithashtu kemi wireless charging për telefonin, kemi head-up display që shfaq kilometrazhin në xham, sistem audio Dynaudio me 12 bokse dhe ambient light me 64 kolore të ndryshme. Kemi sistemet më të fundit të sigurisë, kemi radarin lidar në pjesën e sipërme, sistemet e sigurisë të vetëfrenimit para, anash pas, blind spot assist, lane keeping assist, gjithashtu kemi edhe autopilot dhe kamera 360 gradë. Tang L është në gjendje fizikisht në showroomin ton, në versione të ndryshme dhe ngjyra të ndryshme. Ju ftojmë të bëni një test drive, ta shikoni, ta provoni dhe e merrni që sot. Dhe mos harroni, ne ofrojmë për ju 6 vite garanci që ju të jeni 100% të sigurt. Ju mirëpresim.